të jetosh midis rreve dhe ta shikosh veten nga një perspektivë më e lartë. Të jesh në top form derisa kënaqesh në qiell. Dhe ta dish se fati arrihet lehtë. Të hysh në botën tënde ku gjithçka është e thjeshtë. Të ndjehesh lirshëm dhe të kënaqesh. I plotësuar për çdo moment. Të arrish të yjet. Dhe ta dish se Gjevahir Sky City është i gatshëm për ty. Gjevahir Sky City. Jetë pa kufizime. Na vizitoni.